Përshëndetje nxënës. Unë jam arsimtari fizik Sarmend Laj dhe sot kemi planifikuar të zhvillojmë disa detyra numerike për kapitullin rrymë elektrike. Detyra e parë thotë kështu: sa është intensiteti i rrymës elektrike I në qark, kur nëpër të kalon sasia e elektricitetit Q 10.000 kulon për kohën të prej 15 minutash. Fillimisht i shënojmë të dhënat e detyrës. Në këtë rast, të dhënat e detyrës janë këto: koha të 15 minuta dhe ngarkesa elektrike që është 10.000 kulon. Kërkesa e detyrës është pra që të gjendet intensiteti i rrymës elektrike. Fillimisht, punën e parë që duhet ta kryjmë në këtë detyrë është që kohën të dhënë në minuta duhet ta shëndrojmë në sekond. Pra 15 minuta kur e shëndrojmë në sekond, del që 15 minuta hetë barabart me 900 sekond. Për të kryer zgjedhjen e kësaj detyre, na nevojitet formula e intensitetit të rrymës elektrike që është I, pra intensiteti është barabartë me Q ngarkesën elektrike thyë për të kohën për të cilën rrjedha ajo ngarkesë elektrike. Mbas të detyrës, dimë që ngarkesa elektrike është 10.000 kulon, kurse koha 900 sekondë. Zaventsojmë këtu në formulë dhe marrim për rezultat që intensiteti i rrymës elektrike në këtë rast është 11 presje në amper. Detyra e dytë thotë kështu: për sa kohë T do të kaloj sasia elektricitetit prej Q barabart me 10.800 kulon, në qoftë se intensiteti i rrymës në qark është 8 amper. Pra fillimisht i shënojmë të dhënat e detyrës që janë intensiteti e barabart me 8 amper dhe ngarkesa e barabart me 10.800 kulon. Kërkesa e detyrës është pra që të gjindet koha T për të cilën rrjedh kjo ngarkesë elektrike në qark. Zgjidhja është kjo, pra koha të është e barabart me ngarkesën që thjo për intensitetin i. Pas zavendësimit të dhënave në vend të ngarkesës që është 10.800 kulon dhe intensitetit të barabart që është i barabart me 8 amper, për rezultat do të marrim vlerën 1350 sekonda. Pra, koha që nevojitet ngarkesës me kalu në qark është 1350 sekonda. Detyra e tretë thotë kështu: të llogaritet rezistenca e spirales së llambës elektrike në qoftë se në për të në tension prej U 4.5 volt rrjedh rryme elektrike me intensitet prej I 0 prej 17 amper. Pra fillimisht edhe në këtë rast i shënojmë të dhënat e detyrës që janë intensiteti 0 prej 17 amper, tensioni 4 prej 5 volt dhe kërkesa e detyrës që është rezistenca R, pra pikë pyetje që duhet të gjendur. Zgjidhja e detyrës jepet në këtë formë, pra sipas ligjit të Ohmit rezistenca është e barabartë me rezistenca R, pra është e barabartë me hersin e mes tensionit U dhe intensitetit të rrymës elektrike I. Pas zavendësimit të dhënave për tensionin dhe intensitetin përkatësisht, që kanë qenë 4.5 volt dhe 0 prej 17 amper, për rezultat do të marrim vlerën 26 prej 5 ohm. Pra rezistenca e rrymës elektrike në këtë qark është 26 prej 5 ohm. Detyra e 4. Detyra e 4 thotë kështu: sa është ndryshimi i potencialit U ndërmjet dy pikave të një përcjellësi elektrik, te i cili rezistenca elektrike është R barabart me 50 ohm. Në këtë qark, rrjedh rryme elektrike me intensitet I e barabart me 0 prej 4 amper. Pra fillimisht, i shënojmë të dhënat. Të dhënat në këtë rast janë rezistenca rrymës elektrike R e barabart me 50 ohm, intensiteti rrymës elektrike I e barabart me 0 prej 4 amper dhe tensioni rrymës elektrike që duhet gjendur. Zgjidhja, në bazë të ligjit të Ohmit, jepet me formulën U e barabart me I herë R, pra tensioni është e barabart me prodhimin e intensitetit dhe rezistencës së rrymës elektrike. Tensioni, kur i zavendësojmë vlerat përkatëse për intensitetin dhe rezistencën, tensioni del që është e barabart pra me 0.4 amper herë 50 ohm dhe përfundimisht tensioni na del që është 20 volt. Detyra e 5.
në për një përcjellës me seksion së barabart me 2 mm katror, kalon rryma elektrike e vazhdueshme me intensitet I e barabart me 3 presje 2 ampere. Pyetja është kjo, sa është densiteti rrymës elektrike në këtë rast? Të dhënat e detyrës pra janë, si përfaqja që është 2 mm katror, intensiteti që është 3 presje 2 ampere, dhe densiteti rrymës elektrike duhet gjendur. Puna e parë që duhet të kryjmë në këtë detyrë është shëndrimi I njësive të sipërfaqës prej milimetër katror në metër katror. Pra në qëfëse 2 milimetër katror I këthejmë në metër katror, atëre vlera sipërfaqës është dhënë në slide, pra është barabart me 0 presje 0,0002 metër katror. Zgjidhja kësaj detyre jepet duke shfrytzu detyren për densitetin e rrymës elektrike, ku si pas formulës të thotë që densiteti e rrymës elektrike J është barabart me hersin e mes intensitetit të rrymës elektrike I dhe si përfaqës së përjerjes tërëthore të përcjellësit. Pas zavendësimit të dhënave përkatëse për intensitetin dhe si përfaqën e përjerjes tërëthore të përcjellësit, për densitetin e rrymës elektrike kemi me marrë vlerën 1.6 rrëdhet 6 amper thjë për meter katror. Duke shpresu që zgjedhja detyrave ishte e qartë, unë ju falenderoj për vëmendjen juaj, miru pafshin në orën e ardhshme.